perspektive thjesht e këtij viti. Kosovën e gjeti 9 terror. Korbat, zez, mbi të jam rritëm. Hetues, gjykatës, prokuror. Me 5 vjet burg, me 8, me 7, me 12 dënoj diku. Kështu, mes ju shekullin ndani, dhe mbi vjeçarin ndani ju. Kështu e prekët historin. Mbi supe e bart një ju sërish. Rangat në shkollë që i mësuat, në duar e djetë, dhe fasisht. Dhe pat, se nuk ish largë, mes jeta, s'qe largë, dhe veç në andra s'qe. Të këthyër nata e Prishtinës, dhe natën shumë Bartolome. Unë gritët ju, vegan, fisnik, me korektes e madhështi, nga që kërkuat republik, u shtypët si monarki. Po koha kur s'vjen për gjysma, nata e masakrës vetëm zmbrin, se pas Dushanit, cart, frikshëm, rufeshëm, Skënderbeu arin. S'kish dëshmitar. Televizion nuk pati, zinxhiri i tankut kur ju griu, por rreth e globit veç ju pa, ndërgjegje e botës te ju griu. Kështu në forbull të epokës, u ngritët ju si monument, ju që e prekët historinë, dhe në histori u kthyet vetë.